plot për deskriptimin e mesazheve të SKECC ditën e djeshme. Ka patur debate në parlament, teksa kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi pretendon se kreu i qarkut policisë së Shkodrës është emëruar nga bandat dhe me sugjerimin e Pëllum Gjokës, i cilin tashmë ndodhet në arrest në Burg për shkak të zbulimit të përgjimeve të dosjes Metamorfoza. Për diskutuar më gjerësisht mbi këtë temë, por edhe detajet e reja mbi zgjedhjet dhe garën për policinë e shtetit, kam deri në kem studio kolegun Igli Çelmeda. Igli, përshëndetje, faleminderit për kontën tënde. Faleminderit për ftesën. Fillimisht e nisim me debatin e 24 orëve të fundit, teksa Gazmend Bardhi pretendon se Pëllum Gjoka ka orientuar ministrin e brendshëm të asaj kohe, vitin 2021 bëhet fjalë, për të emëruar drejtorin e qarkut policisë së Shkodrës. Po, Klevin, ditën e djeshme përfaqësues të opozitës, deputeti Gazmend Bardhi lexoi një bisedë në aplikacionin Sky, ku thot eksaktësisht që kodi DGLXYM thot dua mundin krye policë aktual të Shkodrës, më duhet një dimër aty vlla. Pra, përfaqësuesi i opozitës akuzoi drejt për drejt që bandat kriminale janë faktor në zgjedhjen e drejtorëve të policisë në qarqet e vendit dhe me konstatimin e opozitës dhe përfaqësuesve të saj, jam dakord që kjo është e vërtetë, por në rastin konkret kanë diçka ndryshe dhe nuk është e vërtetë kështu. Unë kam një transkript tjetër të aplikacionit SKECC në rastin në fjalë, ku thuhet që Armëte Ardit Hasanbega i shkruan Pëllum Gjokës pra në aplikacionin SKECC, kodi DGLXYM. Një dikot që përdor Gazbardi, pra që përdor. Mua Zefit dhe Mondit na duhe një dimër aty vëlla. Mua Zefit dhe Mondit na duhe një dimër aty vëlla. Nuk thuat eksaktësisht që na duhet Mondi aty vëlla. Kjo është transkripti i vërtet i bisedeve në Sky, në dosin Metamorfoza, dhe nuk është personi konkret për të cilin u akuzua, nuk do të dalë mbrojtje asnjë drejtori policie e qarku, por kjo është e vërteta. Mund të jenë persona të tjerë të cilët krimi i organizuar në bashkëpunim me politikën në aso kohë, në vitin 2020 kur është bërë biseda kanë dashur. 2021 apo 2020? 2020 kur kanë dashur të vendosin drejtues policie ato që ato kërkojnë dhe aktiviteti i tyre kriminal të vijonte normalisht në qarkun e Shkodrës. Por aplikacioni SKECC për herë të fundit është përdorur në 11 mars të vitit 2021, është një aplikacion i krijuar nga një kanadez. Zoti Bardhi pretendon se biseda është zhvilluar në vitin 2023. 2020, thot zoti Bardhi, por drejtori aktual i policisë së Shkodrës është zgjedhur në tetor të vitit 2023. Tre vite më pas, çka të bën të dyshosh që nuk ka të bëjë me këtë person në fjalë, pra me drejtorin aktual të qarkut të Shkodrës, po ashtu nuk thuhet që saktësisht do të vendosin personin me emrin Mondi. Por siç e thash, biseda është e tillë sipas kodit D. Ardita Sambega, për ta sqaruar, ishte funksionari policisë së shtetit në Shkodër, gjithashtu i arrestuar për shkak të bashkëpunimit të tij me bandat kriminale, konkretisht me Pëllum Gjokën në dosjen Metamorfoza. Po, është e vërtetë, por jam shumë dakord me përfaqësuesin e opozitës dhe deputetin Bardhi që grupet kriminale jo vetëm në qarkun e Shkodrës, por në pothuajse në të gjithë vendin bashkëpunojnë me politikën dhe aplikacioni Sky tregon fare qartë komunikimet të eksponentëve të grupeve kriminale midis tyre që tregon që kanë pasur komunikime edhe me politikan të lartë të vendit në postë drejtuese për të vendosur drejtor të qarqeve personat që ato duan që aktiviteti tyre kriminal të vazhdoj normalisht. Dhe kjo është e vërtet dhe aplikacioni Sky e ka të reguar qartë zi këtë, do të presim hetimet e mëteshme nga prokuroria e posaqme SPAK për të vërtetuar që shumë drejtues të policisë në qarqe të ndryshme në ndërvite në vendin tonë janë vendosur nga urdhrat e bandave kriminale. Por në rastin konkret nuk bëhet fjalë për personin konkret i cili aktualisht është drejtori i policisë së Shkodrës. Kjo është e vërteta dhe dua ta themi. Për këtë rast, drejtori i policisë së Shkodrës ka deklaruar se do të kallëzojë penalisht për mashtrim Gazmend Bardhin apo jo? Po, është e vërtetë, një deklaratë zyrtare, Edmond Sule, drejtori i qarkut të Shkodrës, në një postim në Facebook, tha që do të bëjë kallëzim penal për shpifje ndaj deputetit demokrat Gazmend Bardhi për deklaratat e tij ditën e djeshme në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, po siç e thash, aplikacioni SKECC ka shumë komunikime të personazheve të botës së krimit me politikanë, por edhe me drejtues policie, të cilët janë ende aktiv në policinë e shtetit, por zbërthimi i aplikacionit SKECC po vijon me ritme të ngadalta nga prokuroria e posaçme, e cila duhet të avancojë edhe më tepër, sidomos kur tani duhet të zgjidhen drejtuesit e rinj të qarqeve në policinë e shtetit, po ashtu të drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Ka dyshime se mund të jenë përdorur nga kandidatët aktual?
Ende nuk kemi emrin e kandidatës aktual për drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit, po ashtu edhe për drejtor të qarqeve. Nga drejtuesit që ishin deri para dy javësh. Ka dyshime që drejtues aktual apo punonjës aktual të policisë së shtetit kanë përdorur aplikacionin SkyCC dhe vijnë ende punën e tyre në policinë e shtetit. Do të shohim nëse këto personazhe të cilët janë përdorues të aplikacionit SkyCC, të cilët dosja voluminoze e tyre ndodhen në prokurinë e posaçme, autoritetet partnere lizbatuese belge, holandeze dhe gjermane që kanë zbërthyer aplikacionin SkyCC, kanë dërguar SPAK-u të gjitha zbërthimet e komunikimeve në aplikacionin Sky, dhe aty do dalin shumë punojës, policia, por edhe drejtues të lartë që kanë përdorur aplikacionin SkyCC. Dhe prandaj një sugjerim dhe një këshill për Ministrinë e Brendshme për zgjedhjen e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, por edhe drejtuesve të qarqeve të policive në vendin tonë, duhet të kenë një miratim dhe një komunikim edhe me prokurinë e posaçme, me SPAK-un. SPAK-u duhet të ketë rol kyç në zgjedhjen e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, po ashtu edhe të drejtorëve të qarqeve vendore. Për të ndaluar të parë se kush janë këto persona që nuk kanë përdorur aplikacionin SkyCC dhe që nesër mund të zgjidhen dhe drejtues qarqe apo drejtues policisë së shtetit, sepse nga emrat që qarkullojnë deri tani nuk kemi emra zyrtar, kanë kaluar pothuajse 3 ditë nga shpallja e vendimit e hapjes së aplikimeve në Ministrinë e Brendshme për drejtues të përgjithshëm të policisë së shtetit. Deri më sot nuk kemi ende aplikantë që kanë dorëzuar emrat e tyre, pasi afati i fundit është deri në datën 18 shtator dhe të gjithë shmangin të japin aplikimet e tyre në ditët e para për të mos bërë publik emrin dhe pothuajse mendoj se po përqendruar vëmendja vetëm te ata. Po, e vërtetë, dhe mendoj që të gjithë aplikimet e tyre do të çojnë ditën e fundit me datën 18 shtator të mërkurën në rrugë elektronike apo postare apo dorazi në Ministrinë e Brendshme. Por siç e thash, Ministria e Brendshme duhet të ketë një partner të rëndësishëm, prokurinë e posaçme, SPAK-un, për të verifikuar integritetin e këtyra figurave që do aplikojnë për drejtues të policisë së shtetit. Në ndërkohë, Igli, SkyCC padyshim ka qenë kutia Pandorës për zbardhjen e ngjarjeve më të rëndësishme kriminale, më të rënda që kanë ndodhur në vitet e fundit, dhe prokuroria e posaçme nëpërmjet disa dosjeve shumë voluminoze ku ka patur me 10 arrestime, ka bërë që aktiviteti kriminal në vend ndoshta të reduktohet shumë më shumë se më parë, pikërisht për shkak të zbulimit të këtyre emrave dhe eksponentëve më të rëndësishëm të krimit që ndoshta më herët nuk ishin dëgjuar. Në ndërkohë, pritet të ketë dosje të reja, ju përmendët gjatë bisedës që janë me 10 biseda të tjera individ të cilët kanë përdorur SkyCC për ngjarje kriminale, të cilat nuk janë zbardhur ende nga ana e prokurorisë posaçme. Kur pritet të ndodhë dhe çfarë pritet të ndodhë? Prandaj thash që prokuroria e posaçme SPAK duhet të vijojë edhe me ritme më të shpejta në zbërthimin e bisedave në aplikacionin SkyCC për të zbuluar dhe zbardhur krimet e tjera të rënda që kanë ndodhur më parë, por për të zbardhur dhe emrat e tyre punojësve të policisë së shtetit apo drejtuesve të cilët kanë përdorur aplikacionin SkyCC dhe kanë bashkëpunuar me bandat kriminale. Kjo është shumë e rëndësishme për fatin dhe të ardhmen e sigurisë publike në vendin tonë, për të ardhmen e policisë së shtetit. Me të vërtetë do kemi një reformë të thellë në policinë e shtetit, që tha dhe ministri i Brendshëm, do kemi një gjeneratë të re, por cila do jetë kjo gjeneratë e re? A janë të pasur kjo gjeneratë e re? Nuk është thjesht fakti që të jenë të rinë. Ka individ që janë pajisur me gradat përkatëse për të marrë poste drejtuese, por në ndërkohë nuk janë promovuar gjatë këtyre viteve, që mund të evidentohen gjatë kësaj procedure dhe gjatë kësaj gare, Igli? Patjetër që ka të rinë, që cilët kanë marrë gradën drejtuese, pasi mjafton të kesh gradën drejtuese në nivelit të mesëm për të aplikuar për drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit, cilët nuk janë promovuar më parë. Por siç ndonë në vendin tonë, do të themi të vërtetën troç, që të bësh drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, do të kesh një mbështetje të fuqishme politike dhe këto proceset me garë dhe konkurs janë thjesht për të hedhur hi syve të popullit, por e vërteta është ndryshe, do ta themi të vërtetën troç, siç ka ndodhur gjithmonë në zgjedhjen e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, atë zgjedh drejt për drejt politike, ndërsa këto proceset me garë janë thjesht procese sa për të thënë dhe për të krijuar një fasadë popullit që drejtori i përgjithshëm policisë së shtetit apo drejtorët e qarqeve, të cilët sa rradhë do zgjidhen gjoja me garë, po bëhet një proces transparent. Do ta quaj procesin transparent nëse aplikantët dhe kandidatët për drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit në seancat e tyre dëgjimore do të ishin publike. Deri tani nuk ka pasur asnjë seancë, gjithsesi nuk ka ende kandidat. Fillimisht do jenë aplikime deri në datën 18 shtator, por rreth një javë bëhet verifikimi i aplikantëve, më pas janë seancat dëgjimore ku ka një komision të posaçëm
kryetari i komisionit është një nga zëvendës ministrat e brendshëm që zihet drejt për drejt nga ministri i brendshëm, është antar sekretari i ministrisë së brendshëm, është antar dhe drejtori i agjencisë së mikqyrjes policore. Më pas ky komision i posaçëm merr në seancë dëgjimore të gjithë aplikantët për drejtorë të përgjithshëm, të cilët kanë një afat kohore rreth 20 minuta në një seancë dëgjimore, të cilët do të ja shpalosin pra idet e tyre. Por ky proces, nëse do të ishte transparent, duhet të jetë publik. Populli ta shohë drejt për drejt se sa të aftë janë to aplikantë për të drejtuar policinë e shtetit. Programe gjithsesi për kandidatë. Do të ketë programe, kjo është e vërtetë, do të kenë programe, platforma, pra cilë është programe dhe platforma një aplikanti në të ardhmen për reformimin e policisë së shtetit, për ta kthyer organizatën e policisë së shtetit në shërbim të qytetarëve, jo një organizatë e cila gjithmonë ka qenë në shërbim të politikës dhe krimit, dhe në shërbim të qytetarëve nuk ka qenë asnjëherë. Dhe këtë kemi parë shumë herë në raste dhe në ngjarje shumë të rënda kriminale. Pra, ai drejtori i përgjithshëm i cili do të vinë nesër drejtori policisë së shtetit, çfarë përgjigje do m'jap mua kur në mes të qytetit, në mes të kryeqytetit ndodhin ngjarje të rënda kriminale ku vriten njerëz të pafajshëm në lokale në mes të zonave të populluara të kryeqytetit? Kemi parë raste vitet e fundit ku janë vrarë njerëz të pafajshëm. Pra, bandat lëvizin lirshëm. Pse lëvizin lirshëm bandat? Lëvizin lirshëm sepse kanë përkrahjen e policisë së shtetit. Kjo përkrahje vjen tërthorazi dhe një bashkëpunim i ngushtë. E kam thënë gjithmonë i trekëndshit policie, shtetit, politik dhe krim. Në rast se zgjedhësh, politika bëhet njësh me krimin dhe përdorin policinë e shtetit për të marrë vota. Në rastet kur vjen momenti për të zgjedhur drejtuesit e policive të shtetit në qarqe, atëherë ka vendimarrje edhe krimi dhe aplikacioni SKCC e ka treguar qartë, janë biseda që tregojnë qartësi dhe jam dakord me profesorët e opozitës që krimi i organizuar në të gjithë vendin ndikon drejt për drejt tek politika, pasi janë mbështetur të fundit në zgjedhje për të marrë votat, më pas i kërkon derë për të vendosur drejtues, policie, shefe komisariatës apo krimesh në hyjmin e tyre për të vijuar aktivitetin e tyre kriminal të lirë dhe të pandikuar. Sa kandidat pritet të jenë për garë? Ende nuk e dim zyrtarisht, dhe por kandidatët do të jenë edhe për drejtues qarqesh apo vetëm për fillimisht postin drejtuesi përgjithshëm. Do zgjidhet drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, aplikantët do aplikojnë. Mendoj që nuk do të kemi një numër të lartë aplikantës, sepse nga komunikimet që kemi pasur me drejtues, punojës të policisë së shtetit, që mendoj që kanë integritet dhe kanë punuar me profesionalizëm në policinë e shtetit, shumica prej tyre stepen të kandidojnë, pasi janë të mendimit që drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit jo gjithmonë zgjidhet sipas meritave dhe konkursit dhe garës, siç e thash, duhet të jetë një proces transparent, duhet të bëhet publik. Të gjithë seancat dëgjimore, komisioni i posaçëm duhet të jenë publik dhe populli ta shohë vetë se cili person e meriton të jetë drejtues i policisë së shtetit. A kanë një platformë, a kanë një program? Dhe jo thjesht do të zgjidhet me drejtues policie, i cili i shërben politikës, i cili ka mbështetje të forta politike nga anëtarët të qeverisë, të cilët vendosin për drejtuesit e policisë së shtetit. Ke ndonjë parashikim se kush mund të bëhet drejtor i përgjithshëm? Ka persona të cilët janë favorit deri më tani ose që lakohen nëpër tryeza pa dashur të aludojmë, apo do presësh që të shpallen një kandidaturat? Dua të qëndroj korrekt dhe nuk dua t'jap emra, por ka emra që aludojnë nëpër kafene apo nëpër biseda midis punojës të policisë apo drejtuesit e policisë, ka edhe diçka Klevin. Kjo periudhë për policinë e shtetit do të jetë një tranzicion i vështirë, pasi po bëhen ndryshime rrënjësore të menjëhershme dhe në policinë e shtetit ka shumë klane sa nuk e mendon dot. Ka shumë klane edhe përplasje midis punuesve të policisë së shtetit, drejtuesve të policisë së shtetit midis tyre dhe kjo ka treguar ndër vite një mosfunksionim, mospasje një grupi në policinë e shtetit, unifikuar në policinë e shtetit. Tashmë, me këtë periudhë tranzicioni kur do kemi një reformë të thellë, klanet janë shtuar së tepërmi dhe shumë grupe brenda policisë së shtetit po ndikojnë për të zgjedhur drejtorin e përgjithshëm që ato duan. Por këto grupe urojnë të mos kenë mbështetje jo vetëm politike, por mos kenë mbështetje nga bandat kriminale, atëherë nuk kemi një policisë shtetit të vërtetë në shërbim të qytetarëve. E thash që përmendën shumë emra, ka nga ato që flasin dhe janë të sigurt që do zgjidhen drejtor të përgjithshëm policia, ka nga ato që kanë frikë të aplikojnë pasi nuk kanë mbështetje, edhe pse mund të jenë të aftë profesionalisht dhe mund të ketë një CV të pasur, por do ta shohim dhe nuk kam shumë besim që do të kemi një drejtues policie të zgjedhur nga një proces transparent, por mendoj që do të kemi një drejtues policie të paracaktuar, që në momentin që doli udhëzimi i ministrit të brendshëm për hapjen e garës për drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit ku ende vet ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku ishin detyrë dhe nuk kishte dhënë një dorëheqje. Një person doli lajmi në media që jep dorëheqjen Muhamet Rumbullaku, një person që largohet me dëshirë dhe jep dorëheqjen, bën një deklaratë zyrtare, jap dorëheqjen dhe largohet dhe më pas hapet gara. U hap fillimisht gara, pastaj u dha dorëheqje nga Muhamet Rumbullaku. Ishte një largim me stil, me pak fjalë, për të vendosur një person tjetër që ka tregon që gara është e paracaktuar dhe ne flasim kot, por e kanë vendosur çfarë do vendosin në kryet e policisë së shtetit. Dhe mendoj që do jetë një person me moshë të re,
sepse duke marrë për bazë deklaratën e identikitin e vet pak. Edhe të ministrit të brendshëm, i cili tha do të kemi një gjenerator re, por shpresoj që të kemi një gjenerator re që të cilë një policisë shteti në shërbim të qytetarëve dhe një gjenerator re i cili fillimisht do të përdoret nga politikët dhe më pas do ta hedhin rrugëve. Siç përdoren Gledis Nanën, një profesionist i policisë së shtetit, cilën e doqin, i cili nuk mund të thehet më në policinë e shtetit, sepse ligji për policinë e shtetit thotë kur merr gradën më të madhe, madhore, drejtuesi përgjithshëm policisë së shtetit, ku largohesh, nuk thehesh dot më në policinë e shtetit. Një profesionist i Gledis Nanën tashmë është i djegur, u doq nga politika. Është qartë. Igli Çelmenta, faleminderit për gjitha detajet e informacionet që ndave me ne. Faleminderit juve. Kjo ishte çështja e ditës për ditën e sotme. Faleminderit edhe ju, nderuar teleshikues, për vëmendjen tuaj.